Një qift bashkëshortor shtetas të RMV-s kanë mbetur në zonën e rrezikuar në Gaza dhe për momentin nuk mund të evakuohen. Këtë e bëri me dije ministri jashtëm Bujar Osmani gjatë briefingut me gazetar, duke shtuar se 90 shtetas tjerë pritet që në vend të kthehen nesër. Kemi një qift që është brenda në Gaza, në zonën e rrezikuar dhe dini që Gaza është izoluar nga Izraeli. Dalja vetme ishte përmes Egjiptit, përmes asaj pike kufitare. Megjithatë, qifti në momentin kur ka arritur në vend kalimin kufitar, është mbyllur pika kufitare dhe nuk kanë mund të dalin as nga Egjipti dhe as nga Izraeli. Ambasada jonë në Kairo është në komunikim të vazhdueshëm me qiftin dhe janë të sigurt për momentin. Megjithatë, e dini se atje situata është shumë ndryshueshme dhe mund të vlerësojmë se ata janë në rrezik. Deri tani shtoi se kanë identifikuar dhe kontaktuar 150 qytetar. Nga ato tha se 60 tashmë janë kthyer në RMV dhe të tjerët arrin të premten. Janë regjistruar diku 150 shtetas mashumist deri, të cilët për momentin janë në Izrael. Dhe tentimet tona kanë qenë para së gjithë është fokusuar ndaj atyre që kanë qenë në zonat e rrezikuara. Rreth 20 prej tyre kanë qenë në zonat e rrezikuara. 24 në fakt, kemi sakt, 22 veç më po kthehen, janë evakuuar në përmjet me ndihmën e shteteve fqinje, kurse 1-2 persona janë për momentin në zonë të rizikuar dhe nuk kanë mundësi të dalin. Ministri Osmani nuk përjashton mundësin që atje të ketja dhe qytetar tjerë që nuk i kanë identifikuar ose që nuk janë lajmëruar se janë aty. Më të i kujtoj që Ministria jashtme e RMV-s qorët e para pas sulmeve ka dënuar si që gjuajti terrorin brutal ndaj civileve në Izrael.